Kuchawad chun hyot, hapanach hidich a Jesus yashpek Galilea, ke nyu shan hude matku yo Israelit haich, ya ya oganad. Eschimpat nabanach ha shem jokshe, dib mirtund ha Israelitich ha Perusalem, let a Jesus miga ashich yan mai, bazum ha ya. Nush hude es nandun mashpekbich dib hapich, tishtet ha muh aten, dibum dim, ke panti ayuz tun, panche, Es a haich ni hawit, but komis chun y chad, tuk ishte, net ni degeki haich. Es den yan maid, amiga ashich mit konan, kiat mu bukte, ko yu den hadios yung, net a Jesus, tan maid hamiga ashich, kianem hach han orits, bajis ekias, nushit, mut mezich, nush mezich, mut komut mezich, o yu, o chim dib orich, mezich kiam duk ak atad, punachin nash ringid, win maan, Ha ahtad, per ësitej, kështuk ak ahtpëc, më të këtën avanë, ku a zhëk jë edhe bëqundëp, nësh mëjëc, më shë atët, e kjac mëjëc, më nështët, më të këkjahnë të paqë hën orët, më të e nështët, e së këdën hinë ndaj, ta ovje e me Jesus Galilea, ku vanë I që ku naqë, ham miga ashëq të qëndë, me ta Jesus tronjë, e së njësë shë ahtpë, o I kja një dhesëq, a bek ha njësë, e së kja më dhe majaj. Ha Israelitic ishtaid hap shuhoch es hinand, mazar neta tadhaj, es ma mahiayich, ma jaak tkha Jesus, hap naak dib hinandab, oi haayye, es wingich bi hinandab, kya yo hiayich, matkut bin uña haayich, per nipun ke ma jaak te mahiayach, he ay ayud, matkut tsuk de hatuyach bin zanach, es ko kiwakwa sa mwshu neta Jesus hiya Jerusalem, ta chuk mwtsaab tgot, Nga bocoq, es që këja shpëkbë, isa Israelitë që dhe një bjë më qajgjë, këtë më do ihtë është ma Jesus jë shpëk, në të një hinanëdë. Es bjë është që dhe ishë qëjqë një hawë, es një hejë kja shpëkic, Jesus anë majgjë. Ndi bëtës ën duke shpëktëp, kja jë më minjë, më dhe të ngëm vinë majnë. Ndi osë jë është të shkesh, es nuke shpëkëtët, është më sëndunjë. Për në hapën të tunajnë dhe bëdios, një anamëp, jë edhe një hawëp ko ë, Jën në shpëkënët, dhjosët shmjepi, kja jë hëq më të hanë gëmë vinë maënjët, ndunjë, dhjë bëkashpë më të ha gëmë vinë maënjë, na jam më pëzëmë pëkëmë, për hadhjeve jam më pëzëmëmë, hadhjeve të qukë anemëq, jë edhe në kashpë të jatën, es një vishë so kja, hi keq a zhëgë, mojësës jë edhe në mojë dhe ha anamën, es një tuk mëjtës kja më më dhodë, es kja kujqënda, haj anamën, es tikot mëjtës ja ogandë, në të haq e zohëdë, Më ku më më bëhëdihtëp, të më lokë, bënë dhe më më oganëp, e sus e zoj. Më të kusabë dhe shëtu gë jëgjëk një agdagit, pa që dhe një buë më gjajgjë. Më nëndë ku më shësë jë dhe në, duk anamë dhe, e struk të të vanë më hamë jëgjëk atën, jë më angu ngëq. O jë dhe në hamë aptëkë që të i bëja të ndak, është të më hajë më jatun, kja jë i që më shësë, më të më zuk të bëja më angu ngëq, o jë siabë dhe që, Eshtëm hina një Mojses i e namë. Estikëm hëtë ambëktëm më të kostu gë jeqëk një agdak sabë dhe shë, me jetë që më nëndëp ku jo jeqë për në sabë dhe shë, mdundëp dhe për Mojses më duk anamë dhe. Për këtë e, një agdak sabë dhe shë të gë haj, me jetë më nëndëp, kja jo jeqë. Eshtë dhe një isko kja jo jeqë dhe për mba jo jeqëp.